shumë përshëndetje për gjithë ju miqtë të dashur dhe miqtë besnik të emisionit të pas ditës Pastel. Pas një fundjavë, duke shpresuar që gjithë ju keni kaluar kohë të bukur, ndoshta keni shfrytzuar pak këtë weekend për të kaluar kohë të bukur jashtë ambienteve të shtëpisë, sepse tashmë nuk jemi në gjendje të jashtëzakonshme, nuk kemi orë policore. Mirë po, duke shpresuar shumë që keni vazhduar të respektoni gjitha masat mbrojtëse. E kur jemi te masat mbrojtëse, unë publikisht dua ta falenderoj dizajnerën Asive Tusha, e cila këtë periudhë të vështirë ku gjithë ne jemi përballur dhe kemi luftuar kundër COVID-19, ajo nuk është ndalur, ka punuar vazhdimisht dhe është sensibilizuar në fushata të ndryshme. Motoja e saj ka qenë stay safe, apo qëndroni të sigurt, kështu që duke i respektuar gjitha masat, një prej tyre është sigurisht edhe maska. Ajo është kujdesur që të kemi shumica nga ne maska kualitative, kështu që unë falenderoj për këtë maskë të mrekullueshme. Gjitha maskat janë punuar me materiale shumë kualitative. Janë gëzuar shumë fëmijë nëpër institucionet ndryshme shëndetësore, gjithashtu janë siguruar maska me një numër shumë të madh nëpër shoqatat ndryshme të fëmijëve, për punonjës shëndetësor, për punonjës mediatik, ajo është treguar shumë e kujdesshme edhe për gjithë ne, kështu që e falenderojmë dhe i dëshirojmë punë të mbarë dhe e falenderojmë shumë për këtë sensibilizim që jo se cili do të mund ta kishte bërë, sidomos në këtë periudhë të vështirë. Ne sot do të flasim për muzikë. Në të dy pjesët kemi rezervuar minutazhe që të kemi artistë, të cilët këndojnë bukur, të cilët sillen atmosferë të bukur. Në pjesën e parë kemi këngëtarin Shpëti Mustafa, i cili ka vendosur që të sjellë kështu një premierë të këngës që është një remake i këngës të njohur, një hit i jashtëzakonshëm i grupit legjendar Telex. Bëhet fjalë për këngën Qeshu, të qeshemi në këtë ditë të vështirë, apo jo, Shpëtim? Kështu që mirë se na vjen në Pastel dhe të falenderoj shumë që sot do të promovosh këtë videoklip. Faleminderit shumë për ftesën, edhe është kënaqësi të jem në studio mas shumë kohë. Shumë faleminderit. Atëherë dua të di pse zgjodhe pikërisht këngën Qeshu? Ishte ndoshta kjo lidhshmëria që gjithë ne këtë periudhë të pandemisë e kemi kaluar ndoshta pak me vështirësi, ka qenë kjo arsyeja që na bësh të qeshemi për pak minuta? Pikërisht ajo ka qenë arsyeja, mesazhi i këngës që është përcjell pozitivitet, është teksti shpresë dhënës. Dhe të e pas parasysh situatën të gjithë në depresion dhe... Shumë njerëz vërtet e kanë kaluar vështirë, kanë pa që edhe tëftuarit të cilët i kanë pasur me lidhje Skype, gjithë e kanë kaluar pak më vështirë, kanë pasur momente shumë të rënda. E kemi pa të arsyshme se ka nevoj për një tekst tjil, për një mesaj tjil, që jetë motiv, ashtë mesaj i mirë, që eshu se do t'jetë vonë. E vërtet. Edhe ishim të bisedu një ditë kështu spontanisht në qatë me një kolegë dhe vendosëm. E këshim plan prej shumë kohë me bo një cover dhe ashtu, paprit spontanisht e edhe. Po e përmendi periudhën depresive, periudhën pandemike, duhet të di për ty Shpëtim si ka qenë, si do e ndash, ndoshta për jetimin tënë, sepse di që para pak kohësh ke qenë i ftuar në Pastel, por kishte disa ndërprerje, kështu që kësaj radhe të kemi në studio, na tregosh për ty si e ke kalu gjithë të periudhë këto muaj, si kanë qenë, a ke qenë produktiv, apo sa e ke pas të vështirë? E kam shfrytzuar maksimum, pasi që e kam një home studio, studio në shtëpi, për produksion muzikor, dhe ta në kohën aty e kam kalu, duke ba coverat ndryshëm, jam të punu edhe në disa kang autoriale, paralelisht, dhe ashtu, ta në kohën 24 orë në studio. Pra nuk jenë dalë, ke qenë produktiv? Jo, kam qenë shumë produktiv, se jashtë gjatë para fillimit të karantinës, kam qenë shumë i angazhuar me fakultet, me mbrëmje live, me eventet ndryshme, me performansa, dhe s'kam pas edhe shumë kohë mi përkushtu coverave, dhe këtë kohë e kam shfrytzu maksimalisht. Në rregull. Atëherë mendoj se është kohë të ndjekim këngën remake të Qeshu dhe t'i bëjmë ndoshta për pak minuta gjithë shikuesit të qeshen, të kënaqen dhe të sillin pak energji pozitive në studio në emisionit Pastel. Ndjekim këngën dhe rikthehemi për të vijuar bisedën. Shpëtim e ndoqëm videoklipin, shumë i bukur, kënga nuk ka dyshim, është një këngë mrekullueshme. Në videoklipi është realizuar me pak fjalë kushtet pandemisë, në studio, në vendin ku edhe është punuar kënga, pam një pjesë tjetër që e paraqet si temi atë periudhën që tashmë është bërë gjithë shka online, gjithë shka në formatin online për realizohet. Sa kohë të ka marrë, sa kohë të ka marrë ndoshta realizimi, punimi gjithë këngës, videoklipit, sigurisht nuk ka qenë ai verzioni këngëve tjera të cilat i ke punu, ndoshta ka qenë pak më shpejt, apo si ka rjedhë gjithë procesi punues?
kjo në fakt ka zgjat më shumë. Më shumë? Për shkak të komplikimit në largësi që kemi punu me saksofonistin, sidomos. Do më thonë është realizu nga distanca? Po, okay. Saksofonisti është ndodhë në, edhe ndodhët ende në Gjilan, sepse është nga Gjilani, dhe e ka inqizu saksofonin atje, dhe më ka dërgu për mes internetit, dhe kështu, e kam punu të në kohën... Sa kohët ka marrë gjithësi, apo nuk e ke logaritë kohën? Kërta fërstisht 2-3 javë. 2-3 javë. Po. Që nuk është sërish shumë nuk gjatë, shumë, por po. Që produkti final është i bukur. Po, e cilat kanë qenë komentet e para me njerë pasi është lansu, sepse ka disa ditë që është lansu kënga në YouTube. Po. Si kanë reaguar miqtë të tu rrethi ju t'ingusht? Ashtë pëlqy për shkak të mesajit edhe për shkak të stilit, pasi që në këtë stil, kjo është kënga e parë. Ka marrë pak më ndryshe, se zakonisht coverat që i bëjnë janë këngë të vjetra Shqip, që i risjeli. Po edhe këtë stile kanë pritë shumë, sepse kam dyshu pak, kam qenë në dy mendje, a me reziku kushtimisht ta qurë, po ka shku shumë mirë. Edhe për shkak të verës, tash, është atmosfera që... Po dhe për shkak të pandemisë... Po. Që ka qenë menoj momenti i duhur për të lansuar. Po. Shpëti me di se ti funksionon së bashku me grupin tëndë, ku keni qenë para pandemize, vitet kaluara, keni qenë shumë aktiv në përmbrëmjet ndryshme, në qytetet ndryshme të vendit tonë, duat të di, keni pasur shumë mbrëmjet të cilat kanë qenë para për të realizu këtë periud, këto muaj, por që sigurisht janë pezulluar për një afat pacaktuar. Për mars, sidomos, kam pas mbrëmje të rezervume, të cilat gjitha janë anulu, kuptohet. Me masat që u vendosën. Ndërsa për tash verës, kam shumë evente, pasi që këndoj edhe në për evente familjare, si që janë fejesa, partit ndryshme, private. I kam disa që ende janë kështu stand-by. Stand-by, nuk janë anulluar ende. Mbetet të presin vendimin nga qeveria. Si do të zhvillohet mëtej puna e pandemisë. Dhe që sigurisht është një sezon i rëndësishëm për juve artistë, po. Deshëm apo s'deshëm të theme këtë me zëtë lartë, por që keni përfitimet shumë takë të periude, po, është mjaftë e vështirë në qofë se gjitha anulohen po, dhe në fund vit, apo jo? Po shpresojmë që do të në lejojnë. Edhe ne shpesojmë shumë, jemi prapa artistëve, po vojmë tipo për ju. Shpëtim si një iri që i duat ati përvec se ke punu në studio, sigurisht e ke kalu pjesën më gjatë ditës, ndoshta duke punuar në studio, qëfar tjetër ke bërë që ndoshta nuk ke pasur mundësi ta bëje kohën kur gjithë ne ishim në jetën tonë normale, në përditshmërinë tonë dhe zakonisht thonim nuk kemi kohë. Tash që ke pas kohë, ke pas gjërat të cilat i ke pas peng dhe që ke pas mundësi tani ti bësh, ti realizosh? Po, përvec që kam punu në studio, këtë kohën e kam shfrytzuar edhe për me lexu, si libra profesional edhe kështu, romane të ndryshme. Po filma ke pasi, gjithë me tjere, po, pa tjetër bile, i kemi kalu kohën duke parë. Para pandemisë kam qenë shumë i angazhum, asë televizion nuk kam shiqu kur, e mos flasë për filmë. E tash përveç filmave, gjatë kësaj periude kam filluar edhe me seriale, okay. Që është diçka e re për mu, po... Pa tjetër ishte me kalu kohën, normal. Edhe po më pëlqen kohën e fundit. E gjithë neve po na pëlqen, sidomos serialet e fundit në Netflix, kemi fillu të bëhemi shumë in me këto serialet. Po besoj, po mendoj që ka me mu bo shprehi tash, ka me pas vështirë me ilan, sidomos këta që i kam fillu. Si duke do të na mungoj, e diskutu me dhe pak merë që do të na mungoj kjo periud dhe karantinë. Po veç ka fillu... Se në fillim ankoheshim e tash ka me na fillu me na mungu gjithve. Jemi mësu keq, më duket. Po. Oke, shpëtim, ke ndo një mesaj për gjithë ata të cilët po të ndjekim, për gjithë ata të cilët e kanë kaluar pak më me vështirësi këtë periud? Mesajë im është të kujdesen normal, të përmbajnë masave dhe të shfrytëzojnë kohën sa më me produktivitet që të munde. Ta shfrytëzojnë kohën mos lejon që kjo kohë që nuk kthehet t'ju shkoj dëm. Ta shfrytëzojnë maksimum. Ti penalizoj. Ashtu. Unë të falenderoj shumë ty që vendose ti jesh pjesë e emisionit tonë, edhe pse tash ngadalë si duket po i rikthehemi pak normalitetit, kemi të ftuar në studio, por nuk do ta teprojmë, por ruajmë distancën siç do herë tjetër. Edhe ishte shumë kënaqësi, shumë suksese, shpresojmë të takohemi të flasim për projektet e tua të ardhshme. Kënaqësia ishte imja dhe faleminderit shumë për mundësinë që na përkrahni gjithmonë. Është kënaqësi për neve. Faleminderit shumë. Shpresoj që jemi së shpejti. Patjetër.
Atër mishtë mi, këtu e përmbyllë këtë bisejt shumë të këndshme, e ndëgjuam së bashku edhe video projektin më tri të këngëtarit nga Kumanova Shpëti Mustafa, që ishte një remake i këngës të një hiti të jashtë zakonshëm, që gjithë ne e duam, e dëgjojmë dhe në bënd të ndjejemi mirë kënga Qeshu. Tani do të shkëputemi për të ndjekur vetëm pak minuta marketing, sepse në pjesën e dytë do të flasim po ashtu për një projekt ri muzikor, që është një këngë mallëngjyse që është shndruar në sensacion këtë kohë të pandemisë, ka filluar me qytetin e Gjilanit dhe tash po shpërndahet në gjitha qytetet shqiptare. E ne vendosëm që ta promovojmë këngën e Shkupit, që do të vjenë së bashku këngëtari Murat Ameti dhe kompozitori i njohur Artan Kastrati, ai i cili është përkujdesur për realizimin e këngës. Kështu që qëndroni me ne dhe shihemi pas pak.